Me 81 vota pro dhe 16 kundër buxheti për vitin 2026 është miratuar në kuvent pas mesnate. Ky buxhet pritet të financojë një sër sektorësh. Të ardhurat buxhetore programohen në rreth 8.5 miliardë euro dhe shpenzimet buxhetore në rreth 8.9 miliardë euro ose rreth 31.9 e prodhimit të përgjithshëm bruto, duke rezultuar rreth 550 milionë euro më shumë se plani i rishikuar i vitit 2025. Qeveria parashikon për vitin 2026 një rritje të ndjeshme të shpenzimeve sociale. Konkretisht, 100 milion euro do të destinohen për rritjen e pensioneve sipas skemës së re, ndërsa 135 milion euro do të shkojnë për rimbursimin e medikamenteve. Krahas kësaj politike parashikohet financimi plot i efektit të rritjes së pagës minimale prej 50.000 lekë në muaj. Për herë të parë parashikohet dhe indeksimi i pagave të administratës publike në masën 2.5%, duke filluar nga data 1 janar 2026. Investimet publike për vitin 2026 janë planifikuar në rreth 1.9 miliardë euro, ndërsa fondi për rindërtimin do të jetë 50 milion euro. Edhe për vitin e ardhshëm sektorët prioritar si shëndetësia dhe mbrojtja sociale, infrastruktura dhe energjia, arsimi, ushtria do të jenë ndër më të financuarit. Sa i takon fondeve të shpërndara sipas institucioneve, Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale merr pjesën më të madhe të tortës buxhetore, afro 853 milion euro në vitin 2026, ku veç pagave të bluzave të bardha përfshihen dhe investimet e parashikuara në këtë sektor. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë do të ketë një buxhet prej 800 milion eurosh, duke u fokusuar më së shumti në investimet në projekte të ndryshme rrugore dhe kurrëdore. Ministrisë së Arsimit i është dedikuar një buxhet prej 680 milion euro, në të cilin përfshihen pagat për mësuesit si dhe investimet e parashikuara në këtë sektor. Një peshë të rëndësishme në buxhet zë dhe Ministria e Mbrojtjes me një buxhet total prej 610 milion euro, ku pjesa më e madhe shkon për forcat e luftimit dhe në përmbushje të detyrimit që ka Shqipëria në kuadër të NATO-s.